Profeti Ejub, alejhi selam, në Islam. Një shembull i përsosur i durimit edhe besimit. Në historinë e profetëve të përmendur në Islam, rrëfimi i profetit Ejub, alejhi selam, i njohur në Bibël si Job, është një ndër më prekësit, më madhështorët dhe më të mbushurit me mësime për durimin, qëndrueshmërinë dhe përkushtimin ndaj Allahut në kohë sprovash. Ai është një nga profetët e përmendur me shumë respekt në Kur'an dhe tefsirët klasikë, si Ibn Kethiri, Taberi dhe Qurtubi. Lindja dhe pasuria e Ejubit alejhi selam. Ejubi alejhi selam ishte një njeri i drejtë, pasardhës i Isakut alejhi selam, biri i Ibrahimit alejhi selam. Jetoi në një kohë të begatë, në tokat e Haranit, apo Shamit, sipas disa komentuesve, dhe ishte ndër njerëzit më të pasur të kohës së tij. Kishte toka, bagëti të shumta, shërbëtorë, fëmijë të shumtë dhe një grua të ndershme. Por ajo që e dallonte nuk ishte pasuria e tij materiale, por zemra e tij e pastër, devotshmëria e pakushtëzuar dhe mirënjohja ndaj Allahut në çdo rrethanë. Fillimi i sprovave. Allahu vendosi ta sprovojë Ejubin alejhi selam për të qenë një shembull për njerëzit deri në Ditën e Gjykimit. Sprovat ishin të shumta dhe të rënda. Humbja e pasurisë, tërmete, zjarre dhe pushtime i morën çdo gjë që kishte. Humbja e fëmijëve. Një shtëpi u rrëzua dhe të gjithë fëmijët e tij vdiqën. Sëmundje e rëndë trupore. Trupi i tij u mbulua me plagë, lëkura i kalbej, aq sa njerëzit e dëbuan jashtë qytetit. Braktisja nga njerëzit. Të gjithë miqtë, të afërmit, edhe bashkëqytetarët e lanë, vetëm gruaja e tij i qëndroi pranë. Allahu e përmend Ejubin alejhi selam në mesin e pejgamberëve, si pasardhës të Ibrahimit alejhi selam. Ai ka ardhur pas Jusufit alejhi selam. Ejubi ka qenë pejgamber i begatuar me të mira të shumta, si me një bashkëshorte besimtare të mirë, të ndershme, me numër të madh të fëmijëve, me pasuri të madhe, me shërbëtorë e punëtorë. Porse Allahu pas këtyre mirësive e sprovon. E sprovon në shëndet saqë sëmundja nuk lë pa i prekur vend, përveç zemrës edhe gjuhës së tij, për ta përkujtuar e përmendur Allahun. E sprovon me vdekjen e të gjithë fëmijëve. E sprovon me humbjen e pasurisë. I largohen njerëzit. Vetëm gruaja është ajo që i ka qëndruar afër duke u kujdesur për të, ndonëse dhe ajo ka qenë njëjtë e sprovuar me humbjen e fëmijëve. Madje edhe i vjen puna të dalë të trokasë nëpër dyer për të gjetur punë në mënyrë që të fitojë diçka për ta ushqyer burrin e saj, Ejubin. Kur e kuptojnë se është gruaja e Ejubit, nuk lejojnë t'u afrohet fëmijëve e shtëpive të tyre, nga frika se mund t'ju sjellë ndonjë dëm a sëmundje. Duke qenë në këtë gjendje, i tregon Ejubit. Dhe pas disa ditësh, Ajo sjell ushqim në shtëpi dhe e pyet Ejubi se nga vjen ky ushqim, por ajo nuk flet derisa ai zotohet se nuk do të hajë pa i treguar. Atëherë ajo i tregon se i ka shitur gërshetat e saj për të fituar një kafshatë buke. Kjo e prek shumë Ejubin. Është transmetuar se Allahu e ka sprovuar Ejubin alejhi selam për 18 vjet. Përmendet në histori se pas një kohe të gjatë të sprovës, i lutet bashkëshortja e tij, E i thotë, O Ejub, ti je i dërguar i Allahut, po t'i luteshe Zotit tënd, Ai do ta pranojë lutjen dhe na largon këtë sprovë, këtë vuajtje. Ai i thotë, Kam jetuar 70 vjet në shëndet e begati, andaj është pak që të duroj për Allahun 7 vjet. Siç ka ardhur në hadith, atij i janë larguar edhe të afërmit dhe të largëtit, të gjithë, përveç dy vëllezër më të afërt e të sinqertë, të cilët e kanë vizituar mëngjes e mbrëmje. Por njëri nga ta i thotë tjetrit, Me të vërtetë Ejubi ka bërë ndonjë gjynah të madh e që nuk e ka bërë askush në këtë botë. Pse ashtu? Sepse që 18 vjet është në këtë gjendje dhe Zoti nuk po ia largon këtë fatkeqësi. Pasi i tregojnë Ejubit për këtë, ai u thotë, Unë nuk e di se për çfarë po flisni ju. Nuk di të kem bërë diçka të tillë. Madje nuk ka ndodhur që të kaloj pranë dy njerëzve, të cilët në grindje mes veti e kanë përmendur Allahun me betim, veçse jam kthyer në shtëpi edhe kam bërë shpagim për ta nga frika se u përmend Allahu pa të drejtë. Kur ka grindje mund të ketë betim të rrejshëm e pa vend. Me këtë, ka dashur të thotë se për punët e tij, jo se jo që ka bërë gjynah. Por edhe kur të tjerët kanë bërë diçka, ai nga dashuria për Allahun ka bërë shpagim për ta. Te ky transmetim vazhdon hadithi të tregojë se sa herë Ejubi ka dalë për të kryer nevojat e tij fiziologjike, e ka ndihmuar gruaja e tij që të kthehet në shtëpi. Një ditë kur ka dalë me të, është vonuar të shkojë ta marrë dhe ai është frikësuar se çfarë u bë me të. Në këtë gjendje Allahu e urdhëron që të godasë tokën, t'i bjerë me këmbë dhe kështu nën këmbën e tij fillon të burojë ujë i ftohtë, me të cilin urdhërohet të pastrohet dhe ta pijë. Nuk ka vend që ka prekur ai ujë në trupin e tij, veçse Ejubi është shëruar aty, duke iu kthyer pamja e bukuria. E kur e ka pirë është shëruar prej sëmundjeve e dhimbjeve të brendshme që ka pasur. Kur gruaja e tij kthehet e nuk e sheh ku e ka lënë, pyet një njeri aty pari, A e ke parë pejgamberin të cilin Allahu e ka sprovuar? Nuk ka njeri që kam parë t'i përngjajë atij kur ka qenë shëndoshë e i ri më shumë sesa ti. Atëherë ai i thotë, Unë jam Ejubi. Allahu thotë, Kujtoje Ejubin kur iu lut Zotit të vet, Mua më ka goditur fatkeqësia, e ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. Ne iu përgjigjëm atij, ia larguam mjerimin që kishte dhe ia kthyem familjen të dyfishuar në numër. Këtë bëmë, nga mëshira jonë dhe që të jetë për kujtesë për ata që na adhurojnë. Enbija 83, 84. Dijetarët përmendin se jo vetëm që ia ka kthyer atij shëndetin e rininë, por edhe bashkëshortes së tij. Siç tregohet pastaj në hadith, Ejubi ka pasur dy hambarë, njërin e ka përdorur për ta mbushur me grurë e tjetrin me elb, dhe vijnë dy re e njëra lëshon ar derisa është mbushur hambari plot, dhe tjetra lëshon argjend derisa është mbushur hambari tjetër plot. Allahu ia kthen atij edhe pasurinë. Allahu thotë, Kujtoje robin tonë, Ejubin, kur iu lut Zotit të vet, me të vërtetë, më ka goditur djalli me mundim dhe vuajtje. Ne iu përgjigjëm, Bjeri me këmbë tokës, dhe aty do dalë një burim me ujë të ftohtë për larje dhe pirje. Ne ia kthyem atij familjen dhe dy herë më tepër, Si mëshirë prej nesh dhe këshillim për mendarët. Sad 41, 43. Dijetarët kanë dy interpretime për fjalën më ka goditur djalli, me vesvese për shkak të sëmundjeve e vuajtjeve, me dyshime tek njerëzit se a është ai pejgamber apo jo. Allahu thotë, Ne i thamë atij, Merr me dorën tënde një tufë thuprash, e bjeri lehtë me to gruas tënde dhe mos e shkel betimin tënd. Ne e gjetëm atë të durueshëm, rob të mrekullueshëm. Ai kthehej vazhdimisht me pendesë tek Zoti. Sad 44. Këtu flitet për një betim që e ka bërë Ejubi kur ka qenë i sëmurë, se nëse, domethënë pasi që Allahu ia kthen shëndetin, do ta godasë gruan e tij me 100 thupra. Prej arsyeve që përmendin dijetarët, është për shkak se i ka shitur gërshetat, e tash që është i shëndoshë, do që ta realizojë zotimin, dhe Allahu i thotë, Merr me dorën tënde një tufë thuprash të vogla, e bjeri lehtë me to edhe mos e shkel betimin. Pra një realizim i betimit në formë simbolike, por pa e shkelur. E si të mos jetë diçka simbolike ndaj një gruaje me aq durim të madh që kishte, përkushtim e përkujdesje ndaj burrit të saj, e që nuk ishte dhe gjë e lehtë me të gjitha ato vuajtje e vështirësi me vite në shërbim të tij. Ejubi alejhi selam në Kur'an përmendet si shembull për durimin e tij. Durim në varfëri, prej një kapitali të madh të pasurisë duke rënë në një varfëri të skajshme. Në humbjen e familjes, një nga një, në sëmundje njëra pas tjetrës duke përfunduar vetëm gjuha e zemra pa u prekur, e megjithatë ka treguar durim të jashtëzakonshëm. Vdekja dhe trashëgimia e Ejubit. Disa burime tregojnë se Ejubi jetoi rreth 93 vjet dhe vdiq në një moshë të madhe. Varri i tij thuhet se ndodhet në Oman ose në Turqi, në Sanliurfa, që quhet qyteti i Ejubit. Përfundim. Historia e profetit Ejub është një dritë udhëzuese për çdo besimtar që përballet me vështirësi. Ai na mëson që asnjë sprovë nuk është e përhershme dhe se me durim dhe besim, Allahu i jep njeriut shpëtim dhe shpërblim.